jetën e dhe do të sillim tani një pije nga ato që naturisht edhe në internet trajtohen si çudi bërëse, po nuk është se mund të quhen 100% çudi bërëse, por japin një ndihmë shumë të madhe. Patjetër që ndihmojnë, edhe dihet që interneti edhe ndonjëherë egzageron, se është edhe ajo çështje e bumit, por që në vetvete ka element që vërtet ka një lloj efekti në përshpejtimin e metabolizmit, në djegjen e dhjamit, në stabilizimin e sheqerit, që do ta ndajmë edhe bashkë pak më gjatë si recetë. Mirë, e fillojmë bashkë, po. Atëherë, duhet të kemi gjendje 2 limon, të cilët idealisht duhen marrë ose organik, ose nëse nuk keni mundësin që t'i gjeni organik, mjafton thjesht që t'i lani goxha mirë me sot buke, ose me pak kryp, dhe t'i përdorni bashkë me lëkurën, pra kjo është ideja, që duhet kemi limonin bashkë me lëkurën bashkë. Që të bëni pra një bel të holë, e keni të shkruajtur edhe në ekran, pra një loj pastrimi dhe një loj rënjeje në peshë që ju ndimon, nëse konsumohet e esëll, apo jo? Idealisht është e mira esëll, por që mund tjetë efektive, le themi, dhe nëse ke konsumuar ushim për gjatë ditës, për persona që janë obez, ose në peshë goxha të lartë, në mbi peshë të lartë, mund të konsumojnë 2 herë në ditë, por gjithmonë duhet jesh para vaktit, le themi, pra që trupi e ka tritur ushimin që ka konsumuar më për para, kanë kaluar minimalisht 2-3 ore dhe pastaj mund të konsumohet si pije. Pra idealisht duhet jesh stomaku bosh, kjo është ideja. Atërë, ne po i presim në feta të gjithë limonat dhe do t'i vendosim në tenxhere ku do të zihem bashkë me moll dhe me pak kanell. Në ekran gjithashtu e kemi recetën me shkrim, pra ju duhet një moll, 2 limon, 2 shkopa kanell, dhe në patjetër edhe ujin për ta përgatitur. Tani, të gjitha këto bëhen në një sasi ujë të madhe, apo gotë, sepse duke qenë se janë 2 limon, kam përshtypjen? Pa diskutim, po, idealisht duhet jenë deri në 2 litra, do thoja, sepse të tretet edhe masa e limonit dhe e mollës që ne po përgatisim. Në vetë vete të ndalem pak limonit, të gjithë e dim që është shumë i mirë për të pastruar toksinet nga trupi, për të shkarkuar, le të themi. Qoftë edhe dhjamin e akumuluar, por uj me limonit kam të shumur, Martina, edhe ti vetë në faqen të ndë 2 luk dije e ke të darë si këshill. Këtu është edhe limoni, edhe kanela, roli tyre është sepse kanela është shumë e mirë për të stimuluar metabolizmin, pra kryon në studime është parë që rritë nxehtësinë e brendshme në trup, dhe pa diskutim që në momente që rritet nxehtësia edhe metabolizmi përshpejtohet, është njësoj si me aktivitetin fizik, pra që rritet temperatura e brendshme, dhe ndimon për të shkarkuar dhe dhjamin e akumuluar në trup. Dhe nga ana tjetër, kanela në vetvete është shumë e mirë për stabilizuar sheqerin dhe në këtë mënyrë largon edhe nepset apo urinë që mund të na krijohet, le të themi, për gjatë ditës. Dhe mbi të gjitha është shumë e mirë dhe për aspektin antibakterial, antiparazit, që do flasim edhe pak më vonë. Prandaj gjithmonë është e mirë që të përdoret në receta dhe të them drejtën, unë edhe në recetat e mia përdor në përditshmëri, qoftë në lëngje, qoftë në smoothie, është gjithmonë prezant. Në këtë rast, po. Aty ujë, no? Pra, pasi kemi grirë të gjitha brënda, limonin, mollën dhe kanelën, do t'i vendosim në ujë dhe e gjithë kjo vendoset në zjerje. Pra, ne do t'a demonstrojmë në këtë mënyrë. Të fiksuar për t'u memorizuar nga të gjithë ju. Pra, këtu vendosim në zjerje, pas do t'a kulojmë. Pasi ka zjerë dhe ka valuar totalisht si recet, do lihet të ftohet pak brënda të nxeres, le themi rreth 10 minuta, dhe pas këti momenti, pas taj mund të kulohet dhe mbahet qoftë edhe në frigorifer, po do sugjeroja më tepër në temperaturë ambienti, sepse është më mirë, sidomos tani le themi që është verë, temperaturat janë të larta, është më mirë që tjetë në temperaturë ambienti, pra të jetë pak eftot. Më falni, e ngrot. Asë e krot, asë e eftot, pra në ambient që shëndron një lojt mesatare. Dhe idealisht konsumohet gjdo mëngjes, para se të vijohet me konsumimin e ushimit, pritet deri në 30 minuta para se të vijoni me mëngjesin, dhe si shtash në personat që janë shumë në mbipesh, rekomandohet që ta konsumohen dhe 2 herë në ditë, pra një herë para dite dhe një herë pas dite para se të konsumohen darkon. Të ndalim pak tek molla, duke qenë se prekem limonin dhe kanelën, molla në vetë vete ka pektin, që është një loj fibre specifike, cila ndimon shumë në shkarkimin sërish të toksinave, të metaleve të rënda nga trupit, të shkrirjes të dhjamit, dhe gjithashtu ka dhe acid malik, i cili është fantastik për sërish për stimuluar shkrirjen e dhjamit. Për ndaj edhe molla shpesher e gjem në shumë loj e recetash detoksi. Po, e vërtet.
Do doja ju lutem edhe një herë për fitimet, ndërkohë që unë me Tenedën afrohemi në studio, i lexojmë pak bashk për fitimet pikërisht nga çaj me limon. Mund ta lexojmë ju lutem, faleminderit. Nga çaj me limon dhe moll i keni të renditura në ekran, duke nisur që nga eliminimi pra i masës dhjamore në zonën e barkut, heq toksinat nga stomaku dhe nga mëlçia. E vjojnë më pas të renditur adhe të tjera, donim që ti kishit pra edhe me shkrim që të mund ti shihnit. Tretja, ulje e masës dhjamore, e pasur me fibra dhe antioksidant. Molla, kështu që provojeni, mund të provoju, besoj kushdo. Pa diskutim, është me benefit dhe për personat base që nuk duan të humbasin pesh, po duan ke një tretje më të mirë, të kenë energji pak më stabil, të ndjenë më të çlodhur, tretja sërish të jetë më efektive, sepse realisht është diçka shumë e rëndësishme që do ta prekim pak edhe në temën me parazitët.